Ti spikatesh për stilin të të veshur, të prezentimit të ndryshe, dhe kjo gjë ka tërhequr shumë ndjekësit, që jo vetëm të komentojnë, por duan me pa tjetër që të shohen më shumë nga përdiqëmëria jote. Këtu dukesh shik, si një 20-vjeçare. Apa. Jo, vërtet. Është totalisht e pabesueshme. Shumë sportive, gjë që është përgjithsisht. Jo, përgjithsisht në këtë moshën edhe nuk i shoh. A dhe merri do buzi afër. Po, si është? Po. Sportive me këto me këtë stilin e pantallonave ndryshe. Si veshën gjëra, pantallonat. Totalisht atipik.